lutem, ma ta. Atëherë, në çonse. Mos e diçka dhe unë atë. Ju e keni parë fultorën zonjaçka? Ju e keni parë fultorën? Po ja dje shpjegoj diçka. Ja shpjegoj edhe unë diçka. E dashur Floriana. Ktu pavarësisht më shikon si deputete dhe si politikane. Ne paktën mund të agroni siç mendojnë dhe fitimin ndoshta. Ne nuk jemi tamam politikan. Ne kemi ardhur nga jashtë. Jo, mua duket shumë politik kjo që po bëni këtu. Të lutem, më le të mbaroj. Mua duket politike. Unë dëgjova, më le të mbaroj. Më le të mbaroj. Unë nuk jam, dakor, po unë nuk jam politikan e tamam. Dhe s'kam arsye, kështu që step out për të qenë sa më me këmbë tokë dhe të jemi sa më realistë. Dhe shoh gjërat më me realizëm se ti për këtë moment. Ja të shpjegoj pse. Ja të shpjegoj pse. Mund ta shpjegoj pse? Jo, e kam çka lidhje me ty dhe ka lidhje me ty drejt për drejt. Kemi qenë bashkë në një takim në Durrës. Dhe ti drejtove takimin në Durrës me zonjat demokrate. Dhe zoti Basha ju drejtove. Në Durrës e drejtova? Jo. Po në Durrës. Kemi qenë në Durrës shumë bukur, e ka drejtuar shumë bukur. Jo, do të them një detaj që ka shumë rëndësi. Për të them entuziazmin dhe adrenalinën tënde që ndryshon për shkak nga mënyra se si jam më të rrequr unë. Ti the ju drejtove zoti Basha kur fola unë i thash zoti Basha. Po nuk i them dot kryeministër një njeriu që nuk është zgjedhur. Dhe ti ju drejtove zoti kryeminister i Shqipërisë. Po. Do thot, me një do të thot kryeministri jashtë më besueshme. Po, ja mua ofron me një dëshirë dhe ju jeni pak më zgjatuar thot dhe nuk jeni me një dëshirë me një dëshirë ju zoti Berisha zoti thoni zoti kryeministër ta bër zoti Shqipërisë. Pa pritur të bëhet kuvendi juaj, pa pritur të shkojnë procedurat, pa pritur që apo kuvendi të gjithë. Kuvendi këtyre se për kuvendin e këtyre po them tani këtu për kuvendin e këtyre për të këta. Pra atëherë pa pritur të bëhet kuvendi të zgjidhet pastaj kur vi zgjedhet. Pa zgjidhet zoti kryeminist. Ju i thoni zoti Berisha i thoni zoti kryeministër. Jo se kryeminist është ai peshkatari, do shkoj tani. Zoti Berisha është lider historik që e ka treguar veten e vet. Floriana, mos thoni se zoti Berisha ju doni më shumë se unë, se nuk mund ta doni më shumë se unë, mund ta doni më shumë. Po jo më shumë se unë. Atëherë më çudit shumë që ju në këtë rast jeni në krah të zonjës. Çfarë duhet bëj zonja? Zonja Acka, ju shkoj të takoj të gjithë njerëzit që kanë firmosur aty. Të gjithë njerëzit që kanë firmosur, dhe thonë, Floriana, unë kam takuar njerëz të shtunë, nuk kam qenë me njerëz që kanë firmosur aty. E çfarë thonë ata? Dhe një pjesë e tyre kanë firmosur sepse kanë menduar, hajde po e firmosi. Po, hajde ka shumë, ka shumë mes tyre. E bëra për hatër. E bëra për hatër. E bëra për hatër. Pse e bëre për hatër? Po, për hatër. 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 Po, për hatër.